Vitin që lan pas e cilëson një ndër më të vështirit sa i përket administrimit pushtetit vendor, për shkak se u përball me shumë pengesa. Voltana Ademi, kryetarja në detyre bashkisë Shkodër, e cila ka hyrë në vitin e 5 të qeverisjes së kryeqendrës së Veriut, flet ekskluzivisht për TV1 Channel në nisje të vitit 2020 për sfidat e reja që e presin këtë bashki. Nga miratimi i buxhetit dhe paketës fiskale tek marrëdhënia me Këshillin Bashkiak, që ndryshe e ka cilësuar si këshilli i legjitim. Mbetem në të njëjtin qendrim. Për të qasjeve politike do doja që të gjithë të referoheshim numrave mbi ato çfarë ne përfaqësojmë kur vim me votë dhe pa diskutim që përsëri trupa e sotshme e Këshillit përfaqëson një numër shumë të vogël. Dhe kjo jo për fajin e tyre, por fatkeqësisht është për fajin e gjithë, duke filluar nga kreu i qeverisë dhe gjithë sistemi që u qartë, duhet ta them, duke mos pasur një përfaqësim të denjë dhe kjo është mëse e qartë. Kjo duke folur qoftë teknikisht, matematikisht, pastaj po flasim edhe politikisht. Por që është një hall i madh, mbetet një hall i madh. Mbetet jo vetëm për Shkodrën, por bëhet fjalë për gjithë Shqipërinë këtë rast. Megjithatë, me gjithë sfidën e gjendjes në këtë hall të madh të përfaqësimit, do të gjehen rrugëzime për të vazhduar dhe kuptohet pastaj legitimiteti dhe ilegitimiteti apo qasja, po themi politike në këtë rast, do duhet verifikohet nga ato që janë entet kushtetuese, kanë fjalën të përgjykatën, që do të ketë mundësi të flasë. Pranon se nuk e ka dashur vetën në pozicionet që ju deshte ishte për gjatë 2019-ës, por në fund shton se për Shkodrën ja ka vlejtur. Kurse si nuk e kisha menduar me përpara që do të mund të isha në një pozicion të tillë. Them vuajtje, po nga ana tjetër edhe, po themi sfidë, janë të dyja bashkë. Por kur flas për qytetin e Shkodrës, nuk mendoj se kam ndonjë gjë që do të duhej ta kisha bërë ndryshe, po mund të kisha bërë ndryshe faktin që në disa momente ndoshta do mund kërkohej të bëja edhe më shumë. Për herë të parë kryebashkiake flet për investimet e reja, shumë prej tyre të kërkuara prej vitesh për t'u realizuar, por problematikat e hasura gjatë rrugës nuk e kanë lejuar. Kryesisht ne do të investojmë në akses, duke fokusuar përpjekjet tona në qendrat urbane, patjetër, por duke lidhur të gjithë duke pjekur për vazhdimësinë e projektit tonë për të lidhur gjithë fshatrat me qendrat urbane, do vazhdojmë investimet në shkolla. Dhe nga ana tjetër, projektimi që lidhet pikërisht me ato projekte që janë përtej fuqisë që kanë një nivel vendor. KFV-ja është pjesa tjetër që do të shoqëroj vitin që jemi, por edhe dy vitet e tjera, që shkojnë pikërisht në atë që është infrastrukturë, kanalizimeve ujërave të zeza, impianti, realizimi impianti, fazës parë të impiantit ujërave të zeza, që ka filluar, duhet të them, zbatimin, sepse në këto momente që po flasim, ne po vlerësojmë territorin dhe po bëjmë vlerësimin e kostove të shpronësimit të territorit, pra që sa i takon, në një zonë që është afër qytetit të Shkodrës, pikërisht sepse do të pasohet më njëherë me, sepse po hartohet projekti teknik. Zgjidhje më në fund duket se ka edhe për investimet më dha që qeveria ka njësur në Shkodrë, si rruga Velipojës, Shiroka apo bajpasi. Lajmi i mirë është që tani jemi në fazën ku kemi filluar, janë dje, janë dërguar njoftimet për të gjithë banorët, ka një vendim të ri të Këshillit Ministrave që ka përcaktuar masën e shpërblimit, por edhe pagesën. Në qoftë se procesi i disbursimit të gjitha pagesave i cën mirë, të jemi në pranverë, ta kemi të hapur. Kur flasim për Shirokën, investimi vazhdojnë, parat janë, bypassi, të martën kam do të kemi në Shkodër përfaqësues të autoritetit rrugor shqiptar, që ata nuk i kanë të gjitha paratë. Pra autoriteti rrugor nuk i ka të gjitha paratë, por edhe për pjesën e parave që kanë në dispozicion do duhet të vazhdojmë diskutimin, por edhe çështjen për ta zgjidhur teknikisht. Në fund i qëndron sfidave politike dhe ndan qëndrimin se gjykata kushtetuese do të zgjidhë ngërçet e krijuara me bashkitë. E ndërsa opozita ka deklaruar inisjen e protestave, Voltana Ademi ka këtë përgjigje, nëse do të rikthehet apo jo atyre personalisht. Mendoj që çdo ditë jemi vonë. Provat e sollën që ne kemi një tiran, kemi po shkojmë në diktaturë. Askush nuk e mendonte se kishim të bëni me një tiran. Deri në këtë shkallë, pa imagjinuar, më pas 30 vitesh, nuk e ndër. Prandaj opozita do të vazhdojë, ne të gjithë do të vazhdojmë. Dhe kur them opozita, është i gjithë populli. Nuk është zgjidhje ikja nga Shqipëria,
kemi arritur edhe në periudha më të vështira, pse jo? Do të duhet besojmë që të mund të arrijmë.